Për herë të parë, Muzeu i Histori Komtar prezentohen për publiku një ekspozit me ikonat që kalën pas një nga mje shtrat e kësaj gjinia, ditë të zbuluar në kishën e dikurshme të shënkollit në Elbasan. Këto vepra shfaj që më për të rëfyra rrukën dhe pasurin ikonografike shqiptare post-Bizantine. Por edhe një traditet cila e bën uh, Shqipërin, pjesë në një trashëgjimi të madhë, si është trashëgjimi kulturore post-bizantine, duke e shoqëruar edhe me objektet prej argjendi dhe ari të disa mbulesave të shintorve. Por cila është pasuria që kalon pas do grafi në Shqipëri? Kjo artis duke jetua në mesin e shekullit të nëndën jetë, sigurisht që është edhe më influensuar dhe nga korendet e ndryshme të artit të cilat gëlonin e levronin atë në atë kono e Europë, pra A i respekton të rësish kanonet e pikturës bizantine, ku kemi parësush më të e për pasyurimin e shpirtit, e syve të mëdhenjë, janë kanonet e njofura. Shumë për tyre duhet e resaroan e kjo ekspozit që elë pikërish këtë rrugë për Ministrën e Kulturës Elva Margariti. Me një përëmtim... E që i bëra dhe drejtorit që pa titër kjo do jetë një piesë një koleksion e cili tashmë do të filloj restaurimin e nevojshëm drejt muzeut të artit në Duhet pa tjetër të restaurojmë, të katalogojmë edhe në aspektin digital. Për posë që limit fetar, këtë vej pra unikale për të ndëvlerat kulturore piktoreske të një artisti që duhet të njët më shumë nga të rind. Ekspozita të qëndroj e hapur në muzeon historikë këmptar për dy avë.